by mother, father. And so... Aktion! Unë jam Milka Leti. Kam 14 vjetë, jetoj në Prishtinë. Jetoj me prindë e mi edhe 2 motra. E kam një ide me bo për një piktur për mushkënit e mia edhe mi bo me trëndafila edhe aty poshtë me shkryt 65 roses, si 65 roses, apo kupton, 65 roses, 65 roses, sikur ajo storja ati djalit që nuk din me shqiptu smujën e vetë, po thot 65 roses. Kjo është edhe simboli i smujës tonë. Po, unë isha pikturat e mia për mi ble barnat, se janë të kushtueshme, po sa do pak mi ndihmu edhe prindve, po edhe vetës. Ylka gjithë ka qenë fëmijë qetë, ka qenë fëmijë gëzushëm, e ka ditë Ylka punën e smundjes vetë, po unë i kom tregu pak a shumë, se cili njeri e kemi ka një smundje. Kur unë e kom marrë vesh për këtë smundje që e kom pas, nuk u kon edhe e mirë, se i kom marrë vesh krejt këshijat që i ka kjo smundje, edhe u kon momenti kur kemi pas me shku te tezja, edhe unë gjithë e kom pyet mamin se pse veç unë e pi këto hapa, po mami mu nuk më tregojke, thike edhe qikat e tezës, krejt i pin këtu, po veç ti s'pisha. Të i pi, po unë e disha që s'është e vërtet, veç unë e pi, po apet nuk falsha, deri kur jam këthy në shpe, edhe kom hulumtu në internet, kom qyr se qka është fibroza cistike, mandej kom po shumë sene që unë nuk u dasht as vi po, mandej kur kom hi në Wikipedia, e kom po që tregoj ke kjo smundje shkon vetëm deri në 30 vjetë. A Ylka qa ki? A unë e ngusha, a na i nisha, a na i testa, diqka, jo, mirë, nëna, mirë, jo, mirë. Edhe, tash të tregon, nëna, nënda smundja jam i shumë e vështirë. Tha ish vdekje pruse. Thash qysh? Po, tha që po tregoj, ajo anglisht e lexojke. Thash unë s'pi kuptoj, thash kjo gju pa lidhje. Jo, nëna, jo, tha anglisht, dhe që ta po tregoj ka vdek. E kom një doktorishën të i thu mami që prap nuk është mirë, edhe ata fillu me qajtë se thësha aty nuk u rike, se ka pas edhe beba natën të qajtë, s'po as me flajt, edhe kur e menojsha për gjendjen tem u kon shumë a keq. Po, mandej ma mundësun që unë e natën me shku në shpe, edhe mandej të nisë më mëngjes në ora 7 më kthi prapë në spital.
kemi pas jarën e kalume, kemi pas për një muj, kemi pas në antik. Edhe 3 kemi shumë. Që menoj për këtë sëmundje, unë menoj ka njëherë është i vetën që kam më kalu, ose për shembull kur të vjen ndonjë shërop edhe na kena pare me pagu sa është tepër i shtrejt, edhe qaj ta kalon sëmundje dhe mu s'ki nevojë për so vjet me pi barna, edhe kisha menu që me pas që ato, mos me pi asni kreana, asni kur gjo, isha konë si fëmi tjerë, adin s'kisha menu për as mu lodh, se ka njerën shumë lodhna kur ti bëj këtu ushtrimet edhe bi shumë herët me flajt. Mbi moshën, unë e kam tash stres për shembull, ju ka vjen të rritë, s'kemi mjek. Na nuk kemi klinik. Për fibroz cistike nuk kemi, se këta e dojnë dhomën, banjën kushtet e veta, mos me pas kontakt me kërken, se i fitojnë virusa. Kemi 115 fëmijë me këtë sëmundje, me letra, po flasim, se ka mbi 300 janë që nuk dojnë identifiku. Prindë nuk e vemron fëmijën e vetë që ka të sëmundje. S'dojnë. Kemi depoteta, kemi mjek, nuk dojnë. Pse duhet ata për shembull me mshek pacientë? E po, këta po thojnë gjë se nuk du me ma këshyr fëmin tam si gjuna, ose nuk du familjari me di që unë e kam fëmin e smut. Pse me thonë e ka, për shembull, si krej që po thojnë, Linda e ka qikën e smut. E te këta ndikosh. Është problemi që tek ja duhet me aktivitet fizik sa më shumë më. Si bicikl, vrapim, edhe tashme ta me ju kënë shpesh edhe dalin vrapojnë. Po jo dhe me munu shumë, se e munam, shumë, qafë se vrapon tepër, lodhët edhe munohet. Filmi jemi preferum është 5 Feet Apart. Seni por kur e kisha marrë vesh për shembull që se kam sëmundjen, i shkon, i kisha gjujt hapat prej dritarës. Mandejne kisha dal edhe sa kisha mujt vish me vërtit. Isha shliru ma shumë. Edhe mandej thëm, o zët i sholla më kalën sëmundja, bëma ma t'lehtë, inshallah mami ka ma shumë punë në dyqan, kemi pare, ma mirë. E tash e ka arritur ka qëllimin, tash është të gjallë. Se kam smujan, jam shnosh. Nëse isha kur në kafsh, isha dasht më bo zëg, se nashta kisha fluturu, kisha dasht,
edhe nashta se shku në ushqimi bashkë që mirë, po me flutullu është ëndra më shumë. Shumë që. Unë jam pikturja më e mirë në botë, ka bëj ekspozita, s'ka më nalë kur, edhe jam më e mira për krejtëve. Peace, okej? Tëngë. Jo ti dësh me mojtë që të do në kështë shdukna. Unë jam Flora Gashi, jam gjithashtu me fibrozën cistike, kum pas më kanë me 18 në premier, po nuk muj për shkak do çështjeve personale, ama keq çka muj me të thonë ty është mu ba e fort edhe me luftu deri në momentin e fundit se na jena më të fortë se fibroza cistike. Hey Yolka, I'm Mary Fry. I'm 30 years old and I also have cystic fibrosis. I'm currently hooked up to an IV, but I just wanted to stop in and say to you and to all the other CF warriors, keep on going. You got this. Hi Oka, my name is Jared Wells and I too have CF. Nessa has told me a little bit about your story and I gotta say you are quite the fighter. And I can really appreciate that and relate to it. I know just how tough it can be to battle this disease, and I can only imagine the extra obstacle of having lower healthcare standards and limiting the volume and sophistication of premier medications that are imperative to those of us with CF. She also tells me you're quite the artist, and you even sell your work in order to fund your much-needed medication. I'm supposed to share some of my story to inspire, but the truth is, this story inspires me. I've been through hell and back, both by my own hands. I'm in a position I am today because I gradually woke up and realized that I wanted to live, and I would do all in my power to not only stay alive, but to feel it too. I may live in a country where our health system is more sophisticated, but far more greedy. It too is difficult here to get the proper medication due to their disproportionately astronomical costs. One of my most vital medications, Symdeko, it costs roughly around $350,000 a year. Something a typical person could never even afford, even with some of the best insurances. I've been through a period without insurance and had to ration the little medicine I had to barely scrape by. My best advice to you, Ilka, as well as any others out there going through the battle with CF, is to stand tall and strong. It is even easier when we do it together. Even if thousands of miles away, we are not alone in this fight. We can make something beautiful out of this ugly disease and honor those who came before us, while also being a beacon of light for those yet to come. Combining our voices, our strives and trials, tribulations and triumphs, until one day we find the cure. And until that day comes, I plan to stand right here with all of you, fighting for what really matters.